zakonisht për i shalë kur vinë me ankesat dhe me se ka këtë kusht, se ka atë kusht, mi thonë, na në kohën e para luftës kemi kep vetë, kostumet në teatrën do donë, e kemi fshi vetë. Po dal nga dal, po e shenë edhe të interesimin akademi që nuk po ka shumë interesim marrë gjeneratët e reja. Ndoshta ka ra dhe kriteriumi me shkumin e Begollit. Unë u knaqa, u ktheva mas 10 vjetë të teatr, e pash që është një dashni që e ndi dhe mungesën. Mirë po kam dëshirë që kur të punohet bota e punë serioze, me kushte dinitetshme, jo me birokracina, se të ne hala është një sistem pakës ma i disfavorshëm për organizimet ma të mdhaja në aspekt nacional ose jashtë shtetit me dale. Po për mu ka qenë periudhë shumë e mirë kur u ktheva në teatr, e parë që mungon. Mungon e du shumë, po edhe di mi andalu vetit me i thonë, ka njerë s'ki me lujt nëse nuk janë ashtu qysh ti mendon që duhet tjetë. Keni qenë gjithmonë kështu principiell? Faktikisht, kjo ka qenë edhe si pasoje akademisë arteve, ku profesori Begolli ka qenë shumë rigoroz. Akademia të ne ka ndiku shumë, se është një punë që është kolektive, prandaj lyp seriozitet shumë të madhë. Edhe zakonisht kur shëndrohet një punë jo shumë e dinitetshme sa i përket të qenurit aktor, sepse është shumë e vështirë në tregje të vogla kur je aktor. Nuk që janë kushtet që ti mund të kesh luksin e si që ofrojnë profesionet tjera. Ka met një profesion ma sporadik, ma është mirë, po këto e rrethana. Ti duhet, kjo është si një lloj ushtrije, e cila i lyp rregullat e veta, edhe aty nuk ka moment me thonë, zakonisht për i shalë kur vinë me ankesat dhe me se ka këtë kusht, se ka atë kusht, mi thonë, na në kohën e para luftës kemi kep vetë, kostumet në teatrën do donë, e kemi fshi vetë, ju konë rrethanat të tilla, tash janë rrethanat më ndryshe, dhe normalisht që shoqata duhet me fillu me lyp drejtat e tyne, drejtat e aktorëve, mu organizu shoqata, gjë që ne s'kemi mrija la, se po dal nga dal, po e shenë edhe të interesimin akademi që nuk po ka shumë interesim marrë gjeneratët e reja. Ndoshta ka ra dhe kriteriumi me shkumin e Begollit, ka pas edhe interferenca dhe politike me pru staf akademik, ndoshta se kjo është punë që bëhet me emna, siç ka qenë Begolli maestro, ndikimi është të cili pedagog shkon, aje bjen karrierën e vet, nuk do të thotë shumë do me thonë kush e udhëheq katedrën. Shumë do me thonë emni katedrës. Kështu që po e shoh që njerëzit gjeneratat e rej numrat se kur kemi konkuru ne kanë qenë deri 150 vet kanë konkuru për 8 numra. Mirë, po kemi ramje në universitet në çdo seksion, jo vetëm sa i përket aktrimit edhe regjisë. Po kjo është natyra. Për shkak që e përmendët edhe vitet e studimeve, po besoj që prap i keni kështu në kujtime si ndër vitet më të arta, apo jo? Normalisht që unë kur u ktheva tash që punumën do donë me Melin, ajo faktikisht unë e konsideroj veten që është lagja ime, unë vetës si thëm kacallar ku të kalaj aty dhe të kujtohen krejt ato vitet e 90-ta ku ajo rrugë ka vlu prej njerëzve. Edhe ti është, kur të kthesh do donë është si më kthy në shtëpi babës, e njën vetën shumë në shtëpi tënde, se ka qenë me të vërtet shtëpia hapun e gjithë kësaj gjenerate që e ka kriju Begolli edhe Meli që e ka kriju këtë teatrin e kukullave, i cili është në rrezik, ndoshta mas kësaj gjenerate me mujt me u ripërtri. Prandaj duhet ndoshta me mendu shumë shpejt në të ardhmen e afërt me çu një gjenerat të aktorëve të cilët performojnë me kuklla, që Meli ka qujtë kuklar, që është të ne nuk ka akademi për atë punë, ka edhe në region, ekziston akademia, prandaj duhet me u mendu. Është fushëndar, është shumë natyrë specifike puna me kukla, edhe regjia për shfaqjet e fëmijëve me kukla.